shëndetit të gjithë, jam Amra Meda, jam 17 vjeç, voj nga së mundjerë në të mërët. Sigurisht, të kuptosh që ke një të mërë, është e vështirë brenda teje. Thua pse unë, pse Amra ka qenë gjithmonë e shëndetshme, pse do të më ndodhte pikërisht mua kjo dhe jo ndonjë tjetër. Por e dini pse, Zoti dhjet një provë sot, që ti të jesh më i fortë nesër. Dhe ta përballosh jetën me gjitha bukurit dhe vështirësi që ajo ka. Me të eksperiencë, kam fituar vërtet shumë. Kam kuptuar sa i rëndësishëm është shëndeti një njeri në një lutë. Sa duhet ta vlerësojmë ne ato, ta vlerësojmë veten. Ta pranojmë ashtu siç ne jemi. Ta vlerësojmë ato, ta pëlqejmë dhe të ndihemi mirë. E bëra këtë video jo për të treguar që çdo njeri duhet të jetë i fortë në jetë. Por dhe për të përcjellë atë mesazhin e fortë që jeta ka ulë të mbitet e veta. Shkëlqimin e zbëlljen e saj. E rëndësishme është të qëndrosh lart, duke triumfuar mbi vështirësitë. Por e dini për çfarë, për më të rëndësishmet. Për vajzat në moshën time, në moshën adoleshencës, sigurisht që pamja flokët zënë një vëndshëm të rëndësishëm në pamja fizike. Por e dini çfarë? Për mua që nuk vlen fare. Shpresoj që nga kjo video të kuptoj çdo njeri që do të jesh i fortë. Dhe me mbështetjen e gjithëve, bësh akoma më e fortë. Mbështeteni njëri tjetrin. Duheni njëri tjetrin. Jeta është e vështirë, por është shumë e bukur. Ju dua shumë të gjithëve. Dhe mos harroni që zot harroj kur mbështetjen tuaj në momentet e mia më të vështira. München, 2014. Amra Meda.